Doja shumë të pyesja fillimisht, përpara se të shkojmë në bisedë më thellë. Doktor Alkja, kur e vutre ju emrin në Durrës që ishte gabim? Edhe pse ju shqetësoi kaq shumë sa ju ngacmoi syrin dhe vendosët ta bënit një status publik në Facebook? Atë shkrimi gabimi emrave të rrugëve ose institucioneve enteve të ndryshme nuk është rikti. Do, nuk është vetëm ajo e Durrësit. Shumë qytetarë e kanë dhënë rreth domosdoshmë se për disa vite se këtu ka sanatoriumit, nuk shkuen sanatorium, për shkuen senatorium. Po kështu, gabimet të tila, ka patur disa, do të thënë, nuk është e para kjo. Disa të tjerë, do thonë, për shumë të teleshikuës, që qënë si ka kjo, sepse bashkia i kontrakton të ndërmarjet që shkuen e matë rrugëve të të ndryshme. Nisur edhe ia që do të ketë një kontroll strikt ndaj tyre, pasi kjo e përçudon, Durrës, domethënë qytetin në rrugën dhe përhapet edhe konfuzion. Domethënë dikush që njeh historinë, thotë Shqipëria pas ka pas ose Durrësi ka pas ka pas me mëngjesi. Nisëm nga ajo që përna të regoni, doktor Alkja, nga rasti i sanatoriumit edhe senatoriumit, a mund tjetë rasti i mbretit Gertz, një gabim, a mund të ketë një domethënie që ata që kam ndosur e din edhe ndoshta ne jemi në ersirë të faktit? Nuk kam asyje të besoj. Unë besoj që ato që i shkruajnë, janë thjesht punëtor që nuk e njohin historinë dhe nuk e kanë idenë se kush është Gerti, kush është Genti, kush është Euta e tjerë. Dhe në anën tjetër, janë ato që i kontrollojnë që nuk e kanë vramene, nuk e kanë trakonë, sa impakti mund të tjelë një emër i shkruar gabim. Në këptova.